Jam bërë operacion. Bajta vite dhe rri në shtëpi, nuk bëja si lloj pune. Më njëri më bën kështu, rri vetëm shtëpi, kur ashtu gjithmonë me mjekim. Vete atje në atë. Me çfarë i blem mjekimet? A rrin dot i blesh? Ku e rri dot? Herë marr recetën dhe e mbaj në shtëpi. Dhe nuk i marr dot. Edhe kërke isha para një jave më dërgon deputeti i vullnetësinë na dy asistente. Më thanë mua që do vizitojmë aty me doktorin edhe të vish në Vlorë. Vajta këtu te doktori shumë i mirë, ishte më dha vetëm për humantimin. Vajta në Vlorë erdhë dhe ato asistentet më shoqëruan. I thash doktorit thunë që unë vajta gjithë të kohë që po vuaj. Doktorët që më kanë bërë operacion kanë dalu në pension. Ky është iri. Tha lule s'kemi se kam emi lule. Lule s'kemi çfarë të bëjnë, dimën të ta japin ata. Urdhore, cefën, i thash unë nuk i marrë dot ilaçe. Se unë nuk është se vi njëherë. Unë vete bëj EZ, bëj skaner, bëj se kam patur shumë probleme. Dhe halet ato mi di vetëm fëmijët e mi. Që i kam... Po kam nxirë jetën mirë unë. Edhe kështu than ato që falderoje deputetin që çfarë për reklama i thash, asnjë ndihmë nuk më bëri. As më pagoj as rrugën, as ato hilaçet, as edhe një gjë. Çfarë dhe falderoja? Erdha në shtëpi, nuk i mora dot hilaçet. Se 200.000 lekë të burit më, mund gjithë një më mes mutë, të më njohën të gjithë shati që... Për vjen keq lule, po unë nuk mund të them shumë, nuk jam as deputet, por këtë problemin tënd, me sa unë të kem mundësi, do të angrem, do shtë edhe me gazetarin, kolegun tim, Enrik Mehmetin nga Vlora, që ti të paktën të dalësh në kemp, të paktën të marrësh... Nuk mund gjerë, po të paktën të marrë, unë as pension, asë unë nuk jam e vogël, se unë po vetë 70 vjeqe. Asë ndim, asë ndim, asë gjë. Fare, asë ndim sociale. Asë një gjë, ja, hajde, ti shikojmë ato dhe mund. Vetëm 7 muaj. Vetëm 7 muaj si morë pasë, në 32 vjetë asë një gjë. Po, ma prenë, po. Po të japë në ato 3 vjetë. Se e nishë. 30.000 lekë sa. Po e ishe në tjetë. 30.000 lekë. Po të japë në po të japë se ta morë blejë. Kërë janë kushtetit.